Këshilli qendror i Partisë Demokratike Shqiptare potencoi në përfundimin e takimit të mbrëmshëm se integrimin në NATO dhe Bashkimin Evropian. Është pjesë thelbësore e programit të kësaj partie dhe përcaktim strategjik i të gjithë shqiptarëve. Partia Demokratike Shqiptare ka filluar prej sot takimet me degët në të gjitha vendbanimet shqiptare. Në këtë mbledhje u zgjodh shtabi qendror i Partisë Demokratike Shqiptare për referendumin që do të mbahet më 30 shtator. U zgjodh, domethënë, shtabi qendror, kryetari i shtabit do të jem unë si sekretar gjeneral i Partisë Demokratike Shqiptare, do të jenë antar nënkryetarët e Partisë Demokratike Shqiptare, përfaqësuesit e PDSH-s në ekzekutiv dhe në legislativ, domethënë deputetja dhe ministri, përfaqësues të RDSH-s dhe të forumit të grave, gjithsej 13 antar të shtabit qendror të Partisë Demokratike Shqiptare. Gjatë vikendit do të konstituohen shtabet e degëve të Partisë Demokratike Shqiptare në gjithë vendbanimet shqiptare, në më thonë gjithë ato vendbanime ku ka struktura Partia Demokratike Shqiptare, që nënkupton gjithë vendbanimet ku jetojnë shqiptarët, dhe më pas, në më thonë, prej ditës së hënë, u morë vendimi që Partia Demokratike Shqiptare të filloj me fushatën për referendumin që do të mbahet më 30 shtator. Pa dyshim dhe pa modishje, më thonë, është përcaktim bazë edhe programor i Partisë Demokratike Shqiptare integrimi në NATO dhe në Bashkimin Evropian, dhe jo vetëm përcaktim bazë programor i Partisë Demokratike Shqiptare, por edhe përcaktim dhe kërkes e gjithë shqiptarve që jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Do të thonë, angazhimi jonë do jetë pa modishje dhe pa asnjë ekuivok pro referendumit. Ne kemi mirë kuptim për gjithë skeptikët që eventualisht mund të kenë më dyshe gjatë këtij procesi, për të njëjtit i lusim që të angazhohen dhe të votojnë pro referendumit më 30 shtator. Lëvizja Besa në mbledhjen e fundit të kryesisë qendrore të mbajtur më 6 shtator ka diskutuar edhe për referendumin që do të mbahet në fund të këtij muaj, duke vlerësuar se ky është moment historik për vendin, nga se suksesi i referendumit e hap perspektivën euroatlantike të shtetit. Kryesia qendrore Lëvizjes Besa e ka rikonfirmuar mbështetjen e saj për referendumin. Për këtë arsye, që të përfshihet në fushat për suksesin e referendumit, Kryesia qendrore ka formuar shtab për referendumin i cili do drejtohet nga sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Besa, Skënder Rexhepi. Për detajet e fushatës dhe format e mënyrat organizimit, opinioni do të njoftohet me kohë. Edhe Lëvizja Besa, krahu i Bilal Kasamit, mbajti mbledhjen e rregullt të kuvendit qendror. Në këtë mbledhje u diskutua për referendumin dhe për fushatën e referendumit. Shef shtabi u zgjodh Arjanit Hoxha dhe ekipi përbërës për udhëheqjen e fushatës së referendumit. Në këtë takim u shpalos edhe motoja e Lëvizjes Besa për referendumin, e cila do të jetë: po për NATO dhe Bashkimin Evropian, si shqiptare jo si përqindje. Ditën e hënë, Lëvizja Besa do të organizojë edhe presë konferencë për të bërë të ditur gjithë ekipin që do të udhëheqë fushatën dhe agjendën e aktiviteteve gjatë fushatës. Ndërsa nga Aleanca për Shqiptarët kanë paralajmëruar një konferencë për media, e cila do të mbahet në ora 12 tek sheshi Skënderbeu në Shkup.